Shohim në këto momente zhvillime të cilat na vijnë nga gjyqësori për çështjet nxehta si pra hetimet për Arben Ametajin, senatorin, por gjithashtu edhe çështja Partizani lidhe me kolegun Arsen Rus. Arsen, përshëndes. Përshëndetje Ida. Në fakt ka zhvillime intensive nga prokuroria posaçme, teksa ka përfunduar hetimet zyrtarisht për aferën Partizani. Prokuroria ka njoftuar sot se ditën e mërkurë do duhet paraqiten Jamarbër Maltezi dhe ish-kryeministri Berisha për të njohur proceduralisht me akuzën tashmë të njohur, por edhe me aktet që kanë ngritur akuzën nga 500 faqe që ishte komunikimi i akuzës në 40.000 faqe që është i gjithë fashikulli i hetimor. Do të kërkohet kohë, do ta marrin fizikisht apo në mënyrë nëpërmjet një USB-je apo një hard disku. Kjo mbetet për t'u parë, nuk është detyrim ligjor të jenë vetë pranishëm, por mbetet për t'u parë çfarë do të strategjia ata do të zgjidhin. Deri më tani sa ai që është thirrur, zoti Berisha ka qenë pranishëm, ka mbajtur edhe fjalën e rastit. Nga ana tjetër, një zhvillim po kaq i rëndësishëm është zgjatja me 3 muaj për dosjen e njohur si Buka SHA, privatizimi i ish kompanisë shtetërore Buka SHA, e cila ka përfunduar në një kompleks ndërtimi e pallatesh. Sot ndaj zëvendës kryeministri Arben Ametaj pak po ashtu ka zgjatur afatet hetimore me 3 muaj. Arsen, të lutem, se mendova se po më dëgjoje. Para se të ndalim tek Partizani, kjo do të jetë zhvillim kryesor tani dhe kam përshtypjen se do të ketë edhe reagimet e para. Çfarë do të thotë proceduralisht ky moment? Pra çështja Partizani para se shkojmë tek çështja Ametaj. Se kemi më aktuale, më të nxehtë. Proceduralisht do të thotë që nuk ka më asnjë hapësirë për hetimet më tejshme përveç provave të reja apo deklarimeve që mund dalin në seancë gjyqësore. Prokuroria thotë që ka e zauruar gjithçka. Do duhet që pas njohjes edhe me fashikullin hetimor, gjykata e seancës paraprake të vendos brenda maksimumi deri në javën tjetër se do ta pranojë apo jo kërkesën e SPAK për marrjen të pandehur të ish-kryeministrit Berisha për vepër penale të korrupsionit pasiv, Jamarbër Maltezi për korrupsion pasiv, pastrim parash, pashtu Tandja Pustinës për pastrim parash edhe ndërtuesve Begejaj dhe Bektashi. Gjithsesi është një çështje e cila ka interes gjykata shkallës partë gjykatës krimit të kundër korrupsionit do duhet që të shprehet brenda 10 ditëve tashmë nëse do ta pranojë këtë hetim të SPAK apo ka nevojë për veprime të tjera hetimore. Në rast se gjykata do ta pranojë, më pas do të ketë një pyetje ndaj palëve, duan gjykim të shkurtuar apo gjykim të zakonshëm dhe aty do të kemi procesin e seancave publike ku palët do të zgjedhin të jenë me mbrojtës apo vetë të pranishëm. Po, e kuptoj. Dhe besoj këtu i para priu edhe Argita Bishe që pati një komunikim sot me informacione dhe si juriste, ndoshta ka qenë e përqendruar pikërisht te kjo çështje. Unë besoj dhe e di shumë mirë se çfarë do të ndodhë, do të jetë pjesë e debateve. Kalojmë tek çështja tjetër që është çështja Ametaj, përse po kërkohet më shumë kohë, si erdhi deri në këtë pikë? Disa akte ekspertime, ka thënë prokuroria e ende të përfunduar janë arsyeja që ata kanë trokitur në gjykat për një afat tjetër 3 mujor, tashmë të miratuar dhe mbetur për të parë nëse në këto 3 muaj do të ketë nëpërmjet mbrojtësve zoti Ametaj prova të cilat kundërshtojnë hetime prokurisë apo do të ketë një zhvillim kjo çështje, pasi kujtojmë këtu nga një ran zoti Ametaj është mbritje të statusit të azilantit politik nga shteti zviceran, nga ana tjetër policia do duhet zbatoj mandat arrestin ndërkombëtar tashmë dorëzuar edhe pranë Interpol për llogaritë prokurisë posaçme, por janë veprime procedurale, ndërsa për sa i përket zgjatjes së afateve hetimore lidhet vetëm me çështjen apo dosja e njohur si Buka SHA. Nga ana tjetër, për sa i përket incidentorëve, tashmë pjesa më e madhe është mbyllur dhe ai është dërguar për gjykim në mungesë. Ndërkohë, do të kuptojmë se pra do të marri çfarë rrjedhe do të marri ose fakti që kërkon më shumë kohë ka të bëjë me vështirësitë për cilën artikulohesh politika. Ju përmendët në fakt disa element. Arsen, i bje brenda këtij viti po të bëjmë për llogaritjet. Pra brenda dhjetor 2024 do duhet që prokuroria posaçme dhe prokurori Elvin Gogaj të depozitojnë në gjykatë kërkesën për gjykim dhe akuzën e re ndaj zotit Ametaj, e më pas nëse ajo është e plotësuar, gjyqtari i seancës paraprake do të vlerësojë nëse do të ketë dy procese të ndara apo incidentorin e Buka SHA apo mund të ketë një bashkim. Atë çka nuk u bë nga prokuroria mund ta bëjë gjykata. Teksa ne përgatiteshim për këtë transmetim të drejtë për drejtë, zhvillimi më i fundit që vjen nga prokuroria posaçme është ndaj dy ish zyrtarëve të bashkisë kryeqytetit, zotit Taulant Tusha dhe Redi Molla. Prokuroria ka kërkuar shtimin e afatit me një vit
hetime për shkak se deri më tani ka qenë me akuzën e korrupsionit dhe është 6 muaj e fati hetimor. Prokuroria thot na duan edhe 6 muaj shtesë për shkak se kemi arritur të krijojmë indicie të bazuara në prova dhe ka nevojë për hetim thelluar për sa i përket veprës tjetër penale, siç është ajo e pastrimit parave. Është miratuar kjo kërkesë nga gjyqtari Rena Gjoka, Tusha dhe Molla nuk kanë qenë vetë pranishëm, por proceduralisht përveç hetimit për veprën penale të korrupsionit, tashmë zyrtarisht ata janë hetim edhe për veprën penale të pastrimit parave. Kuptoj. Nëse ne kemi qenë në kushtet kur thonim afatet, afatet kohore dhe po i vje fundit disa çështjeve të cilat janë të rëndësishme, duket se strategjia është për të marrë më shumë kohë. Bazuar, unë them strategjia, mund t'i gabuar, bazuar edhe në provat edhe indicje që ata kanë përsa i përket këtyre çështjeve. Mirë se të falenderoj, këtë ditë ka nisur pra intensive, sikur se më that edhe ju, unë të përshëndes, të uroj dhe punë të mbarë.